Tua të kuptoj për njerëz që nuk ja dolën si ju, ata që vdiqen. Më thënë, ju thatë fevziut për mëndi numërin 100 të aksidentuar, jo. Ju thoni që ishin 3 viktima. Po, 3 viktima. 3 viktima. Kush jenë ata? Ishit në kohën që ju ishit? Më thënë, dini historinë? Po. Unë në kohën time ka ndodhur vetëm njerit, e ati që ishte civil. Ne atëre kishim marrë këto makinerit që premeksat, ishin fjale e fundit e hapjes të tuneleve. Me këto u hapë fjersa, me këto e erdhën dhe në Porto Palermo, i solën kinezët po ishin suedez. Dhe edhe kjo aksident ka ndodhur të pjesë e veriut, të porta e veriut, ajo ishte e keqja, si me thunë, gangrena e kësaj puna. Porta e veriut. Porta e veriut, atje duke bërë atë hapjen e balit, është shkëputur një masiv shumë i madh, i cili e goditi e theu dhe premeksi që është një konstruksion shumë i fortë dhe e goditi dhe atë rasin. E goditi, a i nuk nge li brënda, i u goditi dhe jashtë, tish me njerë. Nësa, dy tjertë kanë qenë shu për shkak të teknologjisë së ndërtimit të tuneleve, për të përshpejtuar ritmet e tyre, përdoret një metode mbushjes së arqeve. Kjo është pak teori tani, po të bëjë, në fushën e ndërtimit, se duke ngarkuar arqet, letësojmë mesin e harku tunelit, duke ngarku shpatullat, se që shpatullat, letësojmë pjesën e harkut, e lembosh, dhe këto tentojnë të angrenë. Kështu që na japin mundësi të avancojmë më shpet. Kjo kishte edhe një të keqe, sepse duhet vinin gurët nga jashtë, të ngjitmi me skela dhe të bëmi mbushje. Ushtarët, jashtë kontrolit, edhe për të bërë në një punë më të letë, i mërnin nga vetë ambienti për para. Kjo ka sjellë. Kjo ka sjellë. Dy vdekje aksidentale. Viktimave, kësaj. Dy vdekje. Eko, ushtarë. Pra, tre vetë. Tre viktima të Porto Palermos, po. Dhe disa të plagosur një... Në që se duham të shtojmë dhe një, që t'jemi komplet sakt, cilin e kam parë dhe unë vetë në sitim, është dhe një varur, pa i s'kishte lidhje fare me objektin. Qëfar ishte? U varë njeri në IPEM, në Valanjet. Kushe varë? Mose përmendim shumë, sepse i ka ndru jetë. Bëri vetë varje në shumë. A, vetë vrasë? Ja, është natyrës, s'kishte të bënte fare me objektin. Por punon të aty? Jo, jo, ishte në kohë që kohë të lirë, do më thëmë, për problemet e ti e zgjodhi atë rruga. E kuptaj. Nuk kam më, asë një rast tjetër. Këte e themi me përgjësi. Dhe duhet a korrigjojmë atë gjeqin që në tërë. Pa, pa tjetër. Këtu jemi për të treguar ato që kemi parë, dhe kjo është rëndësishme. Pra, këtu janë gjërat që i përmbledhim nga emisionin, ndërsa ju shikoni mos kanë ngelur diçka pa thënë që sa vetë u aksidentua në këtë vepër, sa vepër e rëndësishme është, nevoja i njerëzve që kanë punuar për ta riparë në çfarë gjendje dhe për të treguar kostot që ata mendojnë që nuk janë të larta të rehabilitimit dhe qëndrimit si një vepër përsëri ushtarake, në kohëra të turbuta nga ato ku mund na duan përsëri. Dhe fundit, për këtë arsye, kërkojnë inxhinierat që kanë punuar me veprën, të cilët janë në komunikim me njëri tjetrin, kërkojnë nëpërmjet emisionit Shqip, i kërkojnë ministrit të mbrojtjes zotit Piro Vëngu, takim me brenda mundësive me njerëzit të cilët vendosin që ata të mund të rifuten në këtë vepër sigurisë lartë që e kanë ndërtuar vetë. Kjo është pak a shumë e gjitha. Ju falenderoj shumë që zgjodhët Shqipin, që erdhët, edhe do duhet që ndronim në përsëri në kontakt për diçka tjetër, edhe për të kuptuar si do vazhdoj komunikimi, sepse ne bëmi thirrje dhe do duhet të di si do vazhdoj, por dhe nga nga tjetër njerës të tjerë që kanë folur me ju janë të hapur, jemi të hapur të mirë presim, dhe në basem bashkë të flasim për linjët të tensionit të lartë, kemi nevoj të kuptojmë shumë për energjin. Unë ju thashë që sot, po ju thashë, mos e gatrojmë bisedon, rrim këtu njerë. So, falimderit shumë. Falimderit ju. Regjistrohu tek Rudina Xhunga dhe TRTA e televizion, janë dy kanale të cilat poriten gjithmonë më shumë dhe i shërbejnë faktit që ne duham të komunikojme njëri tjetrin. Jo vetëm ne këtu ju atje jashtë, po ne këtu dhe ata të asaj kohë. Të kohërave të ndryshme, të kohërave që janë, që kanë qënë, që jemi dhe do të vinë, komunikimi na bën më mirë. Si tha, zotria që jemi të mirë veç e veç, po na mungon organizimi, duhet të organizohemi përsëri në institute, ne mund të organizohemi në televizione, online, komunikimi, si këto, duke komunikuar dhe transmituar në njëri tjetëri energjitë mirë,
për këtë vend që duam që i përkasim. Faleminderit.